Ти не вдіч би мій вали, для ще котамун. Че? Ай, Аджи ага, аджи цабе, аджи, айбон аджи цакат, ха, аджи чеклюн, аджи чеклюн, ха, шеве каджбон, шеве дайнти, шеве дайечбон то, шеве, уп, обесед на вретики, але ки пизвогли ка тяме чреве, тяка бита е кадал бекти, пар зотин, тягвен бити дилте, уа мујо пандувка, о, че нас кифтери. Pa kuj jeve, če be uštreka Timington? Au be kio ti be. Epe, kio imi je, Gjelale tjuin. O, mashallah be. Shum tjefi ka femna ti. Shto? Bravo maz, pjeri sa eri, smapa, nuk ka. Epe, če... Pa če shto be, diktoni be jo besed, tu ti si betonska šajka jini. Čiš bojš be. Mapa, ne cindroni be jo je. Pa ne pesaroše cindrujim. E, të thamë një mabetum, ama në vesh do të thamë. Po hobe qkive si më pjazit. E, po kombe do halët e meja be, e, be qishtë bërë. Po hobe shmrazu se më... Po, kombe ndas be qkrejna gjulek. Ja, ja, pas keram të bistik fa, ha? Pa, pa. Po me konoparkat, me bugarkat, shbune. I lash, kit i lash. Po kafen. E mshojla në kafen, e mshojla, kit. Po lije be, lije shumë pare kom lana ti. Ora, lije, ma mam teka që lije. Që pak para be isha be, e falja që ndejen, pa më hante një gja. Marë nëse be kishin një be pi posht një nëllë. Kombe të halët e meja be nëse be kush rind buët e nësë si ne. Po unë të të bëj me shpatu! Ha, nuk falim derit së matë mu e. E pa unë, falim ka dërshpirti, duham pak pare borç. Si të më kishin zonë të mu pak pare borç, shumë merë dhe kështë tjonë. Gruja bëm, gruja më ka thonë bëm, me nuk jam u shkrajnë bëm, me altan, asë gjo asë këmë bëj, hiq më jaj, bëj një pjegjulejt. Kvala që këmë ka thonë. Si bë... Po, bë, te gjelaj bë. U, ma e prek gjelalin se përshoret natën, aj. Përshoret, për te e këmë ditë se e dhesh. Se ki përshorës, ja, këtë gjo se këmë ditë valle. Ja, bë, ma bë. Pa, unë dë shkëbë se sëmë rejtë o hiq. Ja, ja, meren këtë timin e. Qish? Gjelalin mërë! Shumë zërban tjeve.